Përshëndetje nxënës të dashur, mirë se erdhët në e-klasa. Sot, bashkë me mua, do të realizojmë një orë mësimore nga lënda gjuhë shqipe, klasa e 5, nga unë, Arita Fetaj, studente Fakultetit Pedagogjik, Universitetit Tetovës Fadil Sulejmani. Objektivat e orës mësimore që ne sot do t'i mësojmë janë të kuptojmë përmbajtjen e fabulës Gjinkalla dhe Miz e Dheut, të kuptojmë vendin e ngjarjes, të kuptojmë kohën, të kuptojmë personazhet, temën, rënditjen e ngjarjeve, të kuptojmë mesazhin, si dhe patjetër që të kuptojmë edhe përfundimin e kësaj ore mësimore. Këtë fotografi është një milingon që thotë, çfarë vallë është fabula? Ne kemi mësuar deri më tani se çfarë është fabula, mirë po, unë sot edhe një herë do të ritregoj se çfarë do të thotë fabul. Fabul do të thotë krim artistik i shkurtër si tregim apo përall, ku si personazhe më së shumti paraqiten kafshët, por mund të ketë gjithashtu edhe bim, mund të ketë edhe sende, por në më të shumtën e rasteve kemi më shumë personazhe si që janë kafshët. Për para juve kemi dy fotografi, në të majtën time është Gjinkalla dhe në të djathën time janë mizat e dheut, që ju për gjatë leximit të fabulës mos hamendeni si cila ishte Gjinkalla dhe cila ishte mizë e dheut, këtu në fotografi janë të paraqitura shumë qartë. Gjinkalla është me ngjyrë të gjelbër, ndërsa milingonat janë me ngjyrë të kuqërimt. Zhvillimi i fabulës tonë që ne kishim për sot titullohet Gjinkalla dhe Miz e Dheut. Ishte një dimër e një të borë në mes të Shënëndreut. Gjinkalla mbetur fort shumë e gjorë, erdhi te Miz e Dheut. Më thuaj gjë, tha, se jam pa ngrën. Pa zotit ta çpërblen, neve të dy miq po kemi qenë, ta jap mon që vjen. Dhe Miza i tha, çbëre në ver, as më thua ta di? Këndoja, i tha, una të herë, po mbeta keq tani. Miza i tha, ku shkëndon në verë, s'mletha të që i duhet, do qajnë pastaj, faqet do qjerë, urie do shuhet. Gjinkalla i ku me shpirt në ndëm, po shkon të nga dal. Miza arriti këmb për këmb i tha, dale, dale, na pak gjës, nga që na dha zoti, po shqitje tërherë. Sa pashtrunguar, pa prishur moti, të mbletë gjë në verë. Mlit, po si unë dhe mos e prish. Ha, ep dhe të jes. Kush nuk punon, fort mirë ta dish, që kur s'ka pjes. Pra, këto ishin fjalët e fundit të Mizës së Dheut dhe të Gjinkallës. Këtu, nxënës të dashur, kemi fjalorë. Fjalët që ju nuk i keni kuptuar, do të shohim kuptimin e tyre tani. Mon që vjen, do të thot motin apo vitin e ardhshëm. Faqet do qjeren, faqet do t'i gërvishti. Se pa shtërnguar, do të thot para se të acarohet, apo para se të ftohet. Po Shënëndreu? Shënëndreut i thonin muajt dhjetor. Dhe pa ngrën, do të thot pa hëngër. Le të flasim. Ku shkoj te Mizë e Dheut në dimër? Te Mizë e Dheut në dimër shkoj Gjinkalla. Po kush më thot pse shkoj?
shkoj që të kërkonte në kamizë e dheut ushqim. Si u përgjigj Miza Gjinkallës? Miza Gjinkallës ju përgjigj që të punonte fort në verë për të patur gjë në dimër. Po cila kishte të drejtë, Gjinkalla apo Miza e dheut? Miza e dheut kishte të drejtë. Ujun, si do të kishit vepruar? Kush më thot nga ju se si do të kishit vepruar? Unë, Zërin të dashur, do t'ju kisha sugjeruar juve që të gjithë të veproni si Miza e dheut, të punoni fort, sepse ai që punon fiton dhe jo të lypim lëmosh nga shokët tan apo nga askush tjetër, siç ishte në rastin ton Gjinkalla. Pes rreshtori. Kush më thot emër që haset në fabul? Emrat që hasëm në fabul ishin Miza e dheut dhe Gjinkalla. Po mundeni të përshkruani disa cilësi të personazheve, po duke përdorur mbi emra. Pra ishin punëtore dhe përtace. Po, a mund të veçoni edhe tre veprime që haset ju në fabul? Tre veprime që hasëm në fabul ishin punoi, këndoi dhe lypi. Po kush më thot një porosi për personazhin që posoi? Një porosi për personazhin që posoi. Gjinkall, vitin ardhshëm puno, pasi nuk do të ketë më mëshirë. Po më thuani një urim, të thoni një fjali me 4 fjalë. Miza e dheut, jetofsh dhe paq. Tani, nxënës të dashur, kemi diagramin e venit. Në diagramin e venit, ne shumë herë e kemi hasur në lëndën e matematikës. Mirë po, sot do të na duhet edhe në lëndën e gjuhës shqipe. Miza e dheut dhe Gjinkalla. Të shohim se çfarë ka të përbashkët Miza e dheut me Gjinkallën. Janë insekte. Janë miq. Jetojnë në një vend. Të shojmë vetit e Mizës së dheut. Miza e dheut është punëtore, ndërsa Gjinkalla është përtace. Miza e dheut është e mençur, ndërsa Gjinkalla jo shumë e mençur. Miza e dheut mendon dhe planifikon ardhmërinë e saj, ndërsa Gjinkalla ardhmërisë gjithmonë i alën të fatit. Miza e dheut është një gjendje që të ndihmon. Ajo gjithmonë pra ndihmon të Gjinkallës në rastin e fabulës. Dhe Gjinkalla nuk mund të siguronte as ekzistencën e saj, prandaj dhe lyp. Prandaj Gjinkalla dhe shkoi te Miza e dheut dhe i kërkonte ushqim. Të shohim nxënës të dashur porosinë e kësaj fabule që na jep neve. Të punojmë sa më shumë që të mos lypim më pas nga të tjerët. Njeriu me punë asnjëherë nuk shkon dëm. Njeriu me punë asnjëherë nuk shkon dëm, do të thotë si rasti i Mizës së dheut dhe Gjinkallës, që Miza e dheut gjithmonë punonte, ndërsa Gjinkalla gjatë gjithë verës po këndonte. Mos e lëm punën tonë për më vonë, sepse çdo kohë ka punën e saj. Ose një fjalë siç thonë të moshuarit tan,
Punën e sotme, mos e lëu për nesër. Kjo ishte porosia e fabulës. Atëhe, dhe ty shtëpia në zënës të dashur do përpiqeni që ju të ilustroni fabulën si pas asaj që ju mbani mend. Atëherë, kjo ishte gjithçka që sot kishim pregatitur në këtë orë masimore. Ju faleminderit të gjithëve për vëmendjen, ju uroj që të keni plot shëndet gjatë jetës suaj. Gjithat të mirat për ju.